Auzimy po San Paolo teraz tu. Pozwolę. Zabiorą mi po figę na dzeł! Figę na dzeł! Figę na dzeł! Te pan musimy, jak ten zbija! Spadoje urzu i czete! Te się tam i dyskam okiad mene! Zabrza ty jej kdy bądy! Dziek sole par! No tak jak ty biurkę ma frapu, że ma okiad! No dobra i no ten jak! Ci z dnia na zeko huaj! A co w mostu kurse? Obite mi, Fatmier! Te się ratuje, i nią ja w mier. Edhe pse di se vojnë të gjithë kru sa qeni. Pa nuk pësoni e shumë sa shvojë unë vetë, se pse ndërjush, se cili guam për vete, jo për tjerë, ku se kjo zemër e ime bajton qyteti. Dhe të vete, edhe ju. Fatë! Vekëmi! Nuk shumë! Të gjithëve si qeni, banorë, katë meas, pa ju themë! Kushdo për jush, kjo është në djenin se cili ishte i gjakësor që vëra u lajnë. Të birin e laptakët. Të më thotë shtoj qështë ti. Edhe në pas të frikë se fajtë të birë më të. Ta ti me sigurisë asë që të keqës dhe pësoj. I qëtë do të kërgohet në gëvend. Por po që se heshtë, se këri frikë për vetja, por të tjerë, të qoni mirë se që mas ka për të marrë. Gjaksorin, kush të qoftë nga kjë vend, ku më kam fuqinë edhe fronin, të mos e pranoj si mikë, edhe asë të mos të flasë. Këtë, e ndaloj! Këtu, po japë mafkimi ti! Gjaksorin, si që vetë më të tjerë, me qoftë të petët pa u dënuar, e shkofë tjetën të mos më keshë! Pa këtë më fkim, rëmë për mua në qenë që shumë rasti, që e fatë në palatin tim! Për hapë të ti, të hyra, dhe të kësaj të hapë të petë në shkretë, pa frytë, hapë për ti, pa këthejmë! Si zoti qerës, po ashtu edhe vetë plaku, pa drecisht ma prisin një të nërgurin. Atere të zotin e qerës, e raha mire mire, ashtu i zërnuar si qisha. Edhe plaku për sa pa, mu kokës mara me një kërbat shpifisht të drejtë. Thank you.